Është momenti që të prezantojmë të ftuarin e radhës, por fillimisht do doja që të ndiqnim një insert dhe më pas të flisnim rreth temës apo edhe rreth karrierës dhe aktivitetit të tij profesional. Kuzhina shqiptare është një përzierje e influencave të kuzhinës turke, asaj ballkanike dhe europiane. Ajo është e njohur për vlerat e larta ushqimore dhe shijen e saj mjaft të mirë. Pothuajse çdo krajinë ofron specialitetet e saj të veçanta. Gatimi i mishit të pjekur, sidomos qengjit dhe përgatitja e byrekëve të ndryshëm është e përhapur në të gjithë vendin. Veçanërisht krahinat e jugut dhe Shqipërisë së mesme janë të njohura për përdorimin në shkallë të gjerë perimeve dhe zarzavateve vajt ullirit, erzave të ndryshme dhe limonit. Ndërkohë që pjatat e peshkut janë të njohura në zonën e Shkodrës Pogadeci gjithashtu, në zonat bregdetare të Jonit dhe Adriatikut. Në Shqipëri gatuhen në vërsira të shumë llojshme, shumë prej cilave janë të përbashkëta dhe për vendet e tjera ballkanike dhe të Azisë së Vogël, si baklavaja, kadaifi, sheqerparja, ashuria e të tjerë. Elbasani njihet si një prej qendrave të kulinarisë shqiptare. Ai është një nga qytetet ku arti anvisa dhe është ruajtur me fanatizëm, duke krijuar një buqetë vërtet gatimesh të shijshme. Disa nga pjatat apo gatimet më të mira në vend prej arjen e kanë pikërisht nga Elbasani. Ne do të veçonim tavën e kosit, tavën me pistil, qullin me arra, përgesën e Elbasanit, musnik me kalastre, bugaçe dhe padyshim ballokumja, simboli i ditës së verës. Siç mund ta keni parë nga inserti, do të flasim për kuzhinën e kush tjetër veçse e shef Naim Bashmiri do të ishte mëngjesin e sotëm këtu me mua në studio. Mëngjes, mirë se erdhe. Mëngjes, mirë se u gjetëm. Është një rikthim juaj pas kaq kohësh në emisionin Mëngjes Elbasan, sepse dikur ishim në studion e vjetër, tashmë jemi në një tjetër studio. Faleminderit që pranove ftesën. Unë asnjëherë nuk ju kam bërë as privatisht pyetjen, por as në studio. Si ka nisur ky pasion juaj shef Naimi për gatimin? Domethënë, ka qenë diçka që e kishit dëshirë për qenit vet apo një trashëgimi nga familja? Dhe fillimisht unë duhet t'ju falenderoj për ftesën. Është kënaqësi që kam ardhur disa herë në studio bashkë, që kemi pas disa emisione. E para për këto studio të reja që janë diçka shumë të bukur dhe që ka kënaqësi me këto studio të jesh prezant. Është një pak tjetër realisht. Po. Atëherë themi këtë pyetje. Fatikisht, fillimisht unë pjesën e kuzhinës kam pas trashëgimi. Pra imat ka qenë shef kuzhine dhe xhaxha ka qenë shef kuzhine. Është geneza. Po, por dëshira e përshëm ka qenë më e madhe që unë e kam dhe kisha si pasion të profesionin e kuzhinës sesa ajo pjesa nga trashëgimia. Imat për shembull nuk ka qenë kurrë dakord që unë të vazhdoj pjesën e kuzhinës. Ndoshta nga ajo pjesa që ishte ajo kuzhina në atë kohë që ishte pak e lodhshme, orar duhet të ishte stufat e mëdha të qymyrit. Nuk kishin këto kushte si tani. Nuk kishin këto kushte dhe imat për shembull nuk ishte kurrë dakord që unë të vazhdoj këtë profesion e kuzhinës dhe kemi pas goxha debat në përzgjedhje të pasojmë pasi në 90 u morëm të mesme. Kishin ndonjë pasion tjetër? Jo. Nuk atë ima për shkakun ishte dëshira ti do të nuk e di pse kërkonte gjithmonë ke shkolla e bashkuar të qenë për oficer dhe ajo ishte ideja ti në atë kohë dhe kemi pas goxha debat në 90 pastaj që u mbarova të mesme kur kam zgjedhur kursin e kuzhinës kemi pas goxha probleme. Çfarë periudhe ka qenë kur keni zgjedhur të 90-ën? Në vitet 90. Në vitet 90 pra kur ishte periudha e tranzicionit, atëherë kam zgjedhur profesion. Por edhe më parë për shkakun kur shkoja më shumë më merrte xhaxhaj mbrapa në përdasmë se sa merrte imat para viteve 90 kur shkonte në përdasmë në për këtë aktivitet. Nuk e ndjej lodhin, e kishte pasion. E kishte pasion dhe kishte dëshirë, pra imat nuk më merrte shumë mbrapa në përdasmë se sa më merrte xhaxhaj. Pra ai më merrte gjithmonë në përdasmë. Në një farë mënyrë ju shef Naimi kemi ndërkohë edhe disa foto ndryshme të cilat kanë do të jenë shoqëruese në fundin e videoallit. Ju shef Naimi keni një trashëgimi siç e thatë vetë nga familja, edhe pse ndoshta prindrit babai nuk donte që u të bëheshit shef kuzhine, më pas ju vijuat aktivitetin tuaj më herë pas shkollës në profesion, hyt më herë në punë. Atë në fillim fare për shkakun në 90 mos kemi mbaruar kursin, ne kemi pas vetë një si që ishte në atë kohë regjim që guzhinjerët e vjetër që ishin në prato lokale, mbanin lokalet e veta. Një restorantin e tyre, që një restorant i filani, dhe kemi pas restorantin tonë fillimisht. Pastaj kam ikur në Greqi disa vite, pas jam këtyre nga Greqia, kam fillur punë në Labinot. Dhe pas vijuat... Nga në 95, dhe tani pasaj nuk kem shkëputur asë dite guzhinës. Gjithmonë, në trajkë dhe tashmë është padyshimi nga profesionet më të kërkuara. Dhe jo vetëm, ishte më sakto dhe është një periudhë e vështirë jo vetëm për ne, por për gjithë botën, siç është pandemia e COVID-19. Si është për një shef kuzhine të qëndrojnë në shtëpi? Gatuan për familjen apo
nuk e merë mundimin, sepse i kanë ardhur gatime do i herë dhe lodhja. Jo, ditë e parë për shemë isha i stresi, po si do e vazhdojt, kjo situatë si do e cënë dhe nuk e qatë bashkë më shemë, më më të themë e eksperiencën time ditë e parë. Ditë e parë unë jam marrë vetëm, nuk di e qatë bëjë vetëm katuja nga mjezit dhe në darkë. Sepse s'kishe qatë bëjë dhe një, ose ndoshtë të ndikoj dhe shumë një stres nga ne, dhe vetëm gatun. Dhe darka po kthehte në gatime të rënda, pra por është dreka sepse duke qenë se dreka gjithmonë është këtu ato tavat apo këto gjëra të po kthenim në darkën në gatime të rënda sepse s'kishim me çfarë të shtyje ditën. Ishte një mënyrë e mirë për ju për të mbushur ditën. Po nuk kishim me çfarë të mbushim ditën. Dhe vë ajo 10 paktën do ta them me sinqeritet, paktën 15 ditë e parë unë kam të mbjetën duke gatuar dhe drekën dhe darkën. Keni eksperimentuar recetë ndryshme? Dhe ke mish me raki kumbë. Mish me raki kumbë, këtë nuk e kishë dëgjuar me të drejtë. Shef Daimi, ju veç të tjerë është jeni dhe një profesor në shkollën e gatimit profesionale Sali Çeka. Ka qenë kjo periudhë me leksione, po e them, për nxënësit tuaj? Keni pasur mësime online si një pjesë e mirë mësuesve? Apo thjesht keni dhënë direktiva privatisht, në sensin që nëse një pjesë e tyre ju kanë pyetur për diçka, kanë dashur të marrin informacion? Atëherë, ta shfrytëzojnë për leksion për mësim këtë periudhë? Jo, duke qenë se ke kjo studio dhe disa të më parë kam shpërë, shkolla Sali Çeka, jo vetëm unë, pra deka hotelleri turizm, po dhjetë dekët e tjera, e kanë vazhduar mësimin online. E kanë vazhduar? Po, dhe ne gatuajmë shumë dhe me nxënësit, apo dhe konfeksionet, apo dhe hidroliket, apo dhe deka e tikut, deka e guidës, pra imen të gjithë, vazhdojmë online. Dhe ne për shumë gatuajmë, unë, ke personin, e baj recetën të fillimisht, me video, komplet recetën. Pastaj e punoni vetë? Po, e punoj vetë fillimisht recetën. Pastaj masi është punuar receta, fillon mësimi dhe nxënësit vazhdohet me prezencën e nxënësit, pastaj u jepet video, u jepet detyra dhe pastaj me grupe vazhdojmë dhe bëjmë kontrollin e është diçka sepse mund të themi shumë që si do ishte më mirë apo si do ishte më keq kjo pjesa, kurse po them që paktën ne jemi munduar që nxënësit i marrim gjatë gjithë kohës të inkarnojnë në oral mësimin. Dhe kush është më e vështira? Ka shfaqur interesata? Ka shfaqur goxha sepse ne kemi duke qenë sepse ke ne vjen ka fituar nxënës vjen me dëshirë me pasion dhe ka goxha interes nga. Por ndalo pa këtu, ka interes nga të rit për këtë profesion. Si e shikoni ju tek regjistrimet në shkollë, tek fakti që ndoshta një pjesë e tyre duan apo shkojnë edhe për kurse private gatimi? Atëherë unë nuk e di çfarë do. Brezi i ri, po, nuk e di çfarë do ndodhi mbas kësaj. Ndërsa dhe tani ne shohim shkolla jon ka pasur goxha një rritje të numrit të nxënësve të tregu e kërkon realisht. Dhe deka e kuzhinës hotelit turizmit ka pasur dhe vit ka pasur dyndje më shumë para vetë ne kemi hapur tre klasa të hotelerisë. Tre klasa? Tre klasa hotelerie. Më shumë se të tjera. Më shumë pra, kemi çdo vit ka pasur në rritje. Impakti duket që edhe tregu e kërkon. Shikojmë pse themi ka një rritje. Ne nxënësve pak nxënësve viti 2, viti 3, ne pasaj unë krijoj bashkëpunime bashkë me drejtues të shkollës, krijojmë bashkëpunime me shumë biznese dhe ne ato nxënës për shkak që janë më të mirë, ne gjithmonë i kemi punësuar ose ato që kanë dëshirë të punësohen. Pra duke pas marrëveshje me biznese, duke pasur bashkëpunime me gjithë restorantët sepse ai që theti pak më përpara që i vjetën në treg, duke qenë i vjetën në treg me gjithë restorantet Basan, po jo në Basanin, po edhe në zonat e breakdate-it gjatë sezonit veror, unë krijoj marrëdhënie me gjithë bizneset dhe në këtë moment çojmë nxënës në punë gjatë gjithë verës, pra dhe duke parë të njëri tjetrin ose ato që janë vit 2, vit 3 duke parë të 9 vjeçar, duke parë ato vitin 2, vit 3 që janë punësuar dhe kërkojnë dhe prindit e këtyre pasaj që fëmijët e tyre ta vazhdojnë të sepse është një zanat dhe një që nuk të lë pa bukë thot populli. Po është mos normal, është sepse të gjithë me shkollat me shkollat lartë me masë, gjitha nuk mund bënë ekonomik apo politik, por është pjesa e profesionit. Ju keni thatë vetë një network, një rrjet shumë të madh të kontakteve me bizneset që kërkojnë këtë lloj profesioni, dhe siç dihet një pjesë e mirë e të rive tashmë kanë filluar të kuptojnë faktin që ky është një profesion shumë i rëndësishëm dhe për më tepër krijon një të ardhme. Keni marrë pjesë në shumë aktivitete edhe jashtë, mbaj mend, madje keni marrë çmime. Sa të rëndësishme janë këto takime apo këto aktivitetet e kulinarisë që organizojnë brenda apo jashtë vendit? Kjo vetëm për, jo vetëm për ne, po edhe për nxënësit për shembull, sepse unë në shumicën e rasteve, po themi 50% raste i kam individuale dhe 50% raste i kam dhe me kam krijuar një marrëdhënie që të marrë nxënësit e shkollës Sali Çeka, ti marr me dhe për aktivitete të ndryshme. Atë ka një aktivitet sepse edhe nxënësit, duke qenë sepse nuk e shikon në një shef kuzhine vetëm nëpërmjet televizionit.
Po dhe duke, sepse kur shikon vetëm nga ana e televizionit e ka atë impresion u bubosish. Impakti tjetër është një lloj në moment që ato krijojnë, punojnë, sepse un kam pasur me gjithë shefët paktën të Shqipërisë, janë po edhe jashtë, kemi pasur mundësi që do të bëjmë të organizojmë darka apo dreka bashkërisht, dhe duke qenë në disa zonë duke punuar bashkë. Po fjalë me nxënësit e kemi bashkëpunuar me nxënësit e shkollave italiane. Po disa shkolla shumë prestigjioze në Itali ne kemi pasur bashkëpunim të parmës. Edhe për panajire dhe aktivitete të ndryshme që për shembull kemi që ne bashkëpunojmë për shembull shumë në disa shkolla italiane janë shkolla kur neve kemi aktivitet që ka ambasada italiane në Shqipëri. Pra është java e kuzhinës italiane, ne bashkëpunojmë shkolla jonë me shkollën Mi shkollë italiane, bashkëpunim me In Italian, pra që janë një rrjet bashkë që krijojnë, bashkëpunim gatuan gati 10 ditë rrjesht, vetëm gatime të ndryshme italiane, pra në moment që nxënësit ose edhe kursant, kushdo që janë, kanë një bashkëpunim me shkollat e huaj, duke shohën veten të jenë të tremur o bobo, por e shikojnë veten pasaj të barabartë me nxënësit e shkollave të tjera, pse, apo me shefa kuzhine, pra nuk e kanë atë frikën, atë presionin e shefit, sepse përballen para kohë, para se me dalë në treg, janë përballur me këto. Kjo është ajo që unë kam arritur me nxënësit që ti përball me këto, që mos kena të presionin në kur të vi momenti që të dalim në treg. Qëtë Naimi, ju thatë vetë që ka një larmishmëri të aktiviteteve, por jo vetëm, ajo që shumë rëndësishme, mendoj, është e ruajtje e tradicionales, e gatimeve tradicionale. Elbasani është një treg, siç e thamë edhe në insert, siç e pam, pra është një treg e cila ka shumë gatime tradicionale të ruajtura ndër vite dhe të cilat gatuan një pjesë mirë të vetëm jo vetëm Shqipërisë, po edhe jashtë, që është tavë ose tavë pistil, qylli me arra, mishi me kumbulla, mishi me kumbulla kështu me radhë. Shikoni tek rit tendencën për ruajtjen e traditës apo thjesht ata preferojnë më tepër të shohin modelet e këtyre shefave tuaj apo recetave moderne, po e quaj. Atëherë, deri tani më fjali komplet nxënëse apo edhe kuzhinën për kuzhinën e Lozanës jam munduar t'u prezantoj që mos e harrojnë as diçka. Mos u mbas tradicionale. Ta dinë kush është si rregull si gatim origjinal. Pastaj se çfarë mund t'i bësh asaj? Sepse don për shembull e kam sjellë ndryshe. Receta bazë është kjo. Kjo është baza ndër për shembull tavën e pjesit për shembull ballokumin e kam sjellë komplet nga pas rast për shembull, por origjinali është origjinali. Se si mund ta shoqësh? Pra, kjo duhet të thënë është ndryshe. Pra dhe nëse duhet që të di kush është origjinalja. E sepse kuzhina do të thonë ndër kuzhinat sepse ne tash i kemi marrë për shembull themi nga herë që duhet të konsumojmë ushqimin sipas rrotës së stinës. Ndërsa Elbasani ka pasur këtë gjithkohon të rrotën e stinës. Pra, më them që është në gjithë botën përdorur për shembull është një rrotë që themi ne rrota e stinës dhe ka të gjitha produktet që në 360 që përdoren në periudhë të ndryshme. Dhe është vetëm po them në qytet. Po ta them edhe me çka kam diskutuar me shumë shefët e Europës, është vetëm qytet në Europë që i ka të gjitha gatimet tamam si mas asaj që themi ne rrota e stinës. Pra, në pranverë ka mishin e kecit me kumlla, pra në dimër ka gjitha dhe është i vetëmi qytet në gjithë shtetet e Europës që mund t'i ketë gjitha gatimet me rrotën e stinës. Ju për i vite shef të imi operoni në treg duke qenë një nga shefët më të mirë dhe jo vetëm keni organizuar dhe merri pjesë të shumë evente, si që janë dasmat dha tradicionale dhe jo vetëm, por edhe aktivitetet tjera të kulinarisë. Si e shikoni duke pasur parasysh ato vendimet që janë marrë dhime tani për zhvillimin e këtyre aktiviteteve mbas datës 23 qershor, kryesisht dasmave apo eventeve familjare që secili nga shqiptarët ka dëshirë të organizojë, si e shikoni zhvillimin më tej të këtyre aktiviteteve me këto kushte të reja që pritet të adaptohen? Nuk e di do të përshtatet Shqipëria me populli me këto kushte, sepse janë disa, unë i shikoj vetë këtë dasmat, në përson, janë vetëm dasmat të cilat nuk mu largohen traditës. E sërë që qdo krahim ka ato zakonet e veda? Po, zakonet e veda dhe, po them, ndoshta në Tiranë mund të fillot të ke gatimet, mund të si sjellin ndryshe, ka shumë restorante që i sjellin ndryshe, pra kemi ato që të thej pak më parë. Do kërë kjo lloj një stepje, apo njerëzit në momentin e parë thjesht ndoshta do të jetë vetëm në momentin e parë, do të jetë në momentin e parë. Do i kthej është vështirë. Ja, është vështirë që ti largon traditës. Ndoshta mund të ketë, unë më them që shumica atyre mund të shtyn si dasma, do të vazhdojnë prapë në traditë. Do mund të shtynë afate datat që kanë mund të shtynë jam nga ngushtë mund ta lënë për vitin tjetër apo mund të ketë ndryshime se sa kjo pjesa e. Pra mendoni që nuk do të ketë frikë po e quaj tek. Mos më merr mendja ndoshta vetëm ligji që nuk do t'i lejoj, por frikë nuk do ketë. Ju mendoni se ato do të zhvillohen normalisht në momentin që do të vendosen për të bërë asnjë ndryshimi.
Është e sigurt pra sipas mendimit tuaj që njerëzit do të vazhdojnë të investojnë tradicionalisht. Do të vazhdojnë, tash mund të ketë vetëm shtyrje afatit të kohor të dasmës sesa pjesa tjetër. Më shumë njerëz mund pranojnë më mirë shtyrjen e afatit të kohor sesa të ndryshojnë atë stil atë. Nuk mund dot të kërcë. Kemi dasmë dhe mos bëhet kërcim apo. Keni qenë edhe pjesëmarrës në MasterChef dhe këto emisione të zhvilluara nga televizioni Era së fundit të televizionit publik shqiptar në një emision ku kanë qenë pjesë juristë, besoj që tek gjyshet apo tek gjyshet milionere. Edhe kjo pjesëmarrje thoj ka një lloj tjetër qasje po e quaj. Duke pasur parasysh që aty ke larmishmëri të gatimeve të gatimet e famshme të gjyshes kush nuk i do. Po që përveç pjesës televizive dhe fakti që aty është një lloj eksperiencë tjetër besoj. Atë është sezoni i dytë që ishte ky emisioni i Gjyshi Milioner, por mosh diçka që është gjaja më e bukur nga gjitha emisionet e gatimit është shumë se sa më i arritshëm se sa pjesa e MasterChef-it, ku sepse ti gjithë këto vjen dhe ti ato ke gjyshet, çfarë gatuan gjyshja në shtëpi. Kush nuk i do gatimet e gjyshes? Dhe kjo ishte që më bëu kur sigurisht për shembull kishte një larmi të ndryshëm, pa kishte gjyshe boshnjake, kishte gjyshe korçare, kishte gjyshe të çamrëve, treva çamrëve, treva dhe të komunitetit të Rom dhe kishte një larmi të gjyshe. Dhe ishim gjithmonë diçka, dhe për mua ka marr pjesë në disa nga këto eventet, ka qenë më e bukur që kam marr pjesë, pak në pjesa e jurisë. Ishte më pjesa më e bukur që pak nga aktiviteti që un kam marr pjesë. Shef Naim Bashmiri, të falenderoj që ishe këtë mëngjes me mua. Koha iken shumë shpejt dhe në televizion ju e dini shumë mirë tashmë që koha është e limituar dhe ndonjëherë nuk na mjafton, por shpresoj që të kemi sërish në studio në aktivitete të ndryshme të cilat ju mund të merrni pjesë dhe pse jo të keni sukses vazhdimisht në punën tuaj profesionale, por dhe në nxitjen edhe në nxjerrjen e sa më shumë kuzhinierëve të ri, të cilët i duhen vendit, sepse është një profesion siç e tham që jo vetëm është shumë i nevojshëm, por është shumë i rëndësishëm edhe për ata që zgjedhin ta bëjnë. Allahun e falenderoj ju për ftesën, është kënaqësi të sa që jemi bashkë, unë është e kam përnder dhe për kënaqësi të jem prezant në studio të tuaj. Faleminderit, ishim me shef Naim Bashmirin, folëm pak rreth kulinarisë përgjithësi dhe mënyrës se si është zhvilluar aktiviteti edhe në këtë periudhë pandemie, por edhe për brezat e ri të cilët ndjekin shkolla profesionale dhe janë të interesuar të kenë një profesion në të ardhmen.